Në drejtorinë e shërbimeve të transportit rrugor Elbasan ka nisur zbatimi testit baz, qëllimi të cilit sipas drejtoreshës së kësaj drejtorie është lehtësimi pyetësorit për kandidatët. Ai përbëhet nga 40 fjali dëftore të pavarura që japin informacion dhe përzgjidhen në mënyrë të rastësishme nga temat e publikuara. Në drejtorinë rajonale të shërbimit transport rrugor Elbasan, testimi i kandidatëve për kategoritë baz, që janë A1, A2, B1 dhe B, bëhet nëpërmjet testeve të ripunuara. Këto teste janë ripunuar në bashkëpunim me specialistët edhe të autoshkollave që ushtrojnë aktivitet në qarkun e Elbasanit. Pasi u ripunuan edhe nga specialistët e drejtorisë së përgjithshme të shërbimit të transportit rrugor, këto teste janë bërë në përdorim dhe kanë pasur për qëllim lehtësimin e pyetjeve që të jenë më të kuptueshme nga kandidatët për drejtues mjeti, në mënyrë që mos ketë interpretime të ndryshme në pyetjen që është bërë në testim. Sipas specialistëve, testi në 15 temat e para përzgjidhen nga 2 fjali për temë dhe në 10 temat e tjera përzgjidhet nga 1 fjali për temë. Për t'u përgjigjur testit, kandidati duhet të vlerësojë saktësinë e informacionit që jep secila nga fjalitë, duke përzgjedhur njërin nga opsionet, sakt ose gabim për brisaj. Përzgjedhja e drejtë opsionit për një fjali vlerësohet me një pik. Kandidati shpallet fitues kur grumbullon jo më pak se 36 pik nga 40 pikët e mundshme.